O, Gerta, po bëj shaka. Kush ka që është në mirë? Nuk kam hënë, mos është merr çelësin, hap derën dil jashtë. Jo, më. Vetëm publiku të nxjerrë të fut brenda. Që ke ka parë ti më? Nuk të nxjerr njeri, vetëm se. Ça ka do lexosh? Ça ka çelësi? Të gjithë në living. Ha. Të gjithë në living pa. Ça ka çelësi? A më a e pove? A jam burr? A po, veç edhe një shok që të vyn me tap zemër edhe ti i mytu i rrek. Hajde. Ça ka çelësi? Ma e bira të çelësi. Pa zaro. Ça ka çelësi? Ti nuk je burr, ti je budalla ndonjëherë. Unë s'e kuptoj. A zemra. Ti ishe në gjumë, dhe? Kur u çove, kur e thithe? Po. Ça ëndrre pe, më dalë? Kur u çu nga gjumi, shkoi thiu çelësin direkt. U tremb? Pa i për ça është tremb? Ça ëndrre pe, më dalë? Për ça është tremb, ai, s'ka se tremb. O, nanë e motë, merr çelësin. Kjo ta marrë çelës për durët e mia, që e. Çelës. Ej, çelësi që s'hape. Çelësi i artë. Hajde jerë. Hajde jerë, shpreh. Ka pa bluzë, me të pa çelësi kjo sheh bluzë. Hajde Gjesi, jeva, jeva. Po ja fiks Danja. Vuqa çelësi. Vye çelës të po që orën. Çfarë dere do hapësh? Hajde. Çfarë apartamenti ke? Si hapësh? Jozi, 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 Jozi. Sweet, Jozi. 100%. Atë që ma nxjerr këtu atë fenin që ma nxjerr këtu më çfarë. Ore. Sweetën me 100%. Ti fitove, thotë të drejtën për të kaluar 24 orë në një dhomë luksoze, një ambient privat dhe tërësisht i izoluar nga banorët e tjerë. Zgjedh një banor tjetër për të ndarë eksperiencë. Si pasojë, natën pasuese je i detyruar të flesh jashtë në oborr, uj! Në kushte të vështira pavarësisht motit dhe të përdorësh vetëm tualetin e jashtëm. O plak! Kjo dyta është më e bukur. Hajde, një natë luks, një natë. Bëje, se shumë e bukur. Po, shumë e bukur vërtet. Bëjet, gjen loj, mos u bë budall. Po, do ta bëj, s'ka çfarë bën. Ja, po jam si gjeste, si zgjodhe. Gjen loj, mos u bë budall. Zell, baba. Ej, ua, si she vërdall. Shi si mendohet, këtë është marrësh më. Shi si mendohet. Hajde se ken nxehje. Kë do marrësh? Po, mos e pyet kënd do marrësh. Po, lexon prapë se s'e ka kuptuar. Shi si mendohet, se kë do marri. Kë do marrësh. Krijon suspans. Zysha. Zgjidh në një aman se ka ngel me Gertës kë do marrësh. Zgjidh në një. Këm thoni, ma më jep një menim, mo. Ja se t'jep Gerta mendim. Ajo është e detyrueshme, ça mendimi do ty? Si e detyrueshme? Jo, këtë marrë, jepi mendim. Po më jepi mendim, thash. Më jep një mendim. O, është sweet, o, Jozi, do rrish 24. Jo, më jo, po pyet Jozi, po bën ironi tash. Më jep një mendim, o, po, zysh Gertës. Po pra, pra ne po i them se normalisht lojë më mirë. Roxana. Folni pra, jepni se Ti jep Roxana mendimin. Kë do marrë, ta gjej kjo zysha. Se ta njeh mirë trurin. Kjo mo, gratë e Kë do marrësh aman se po e. Ja, nëna intri.